qa është një ushqim që ti do të haj me gjithë shpirt? Ah, byrek. Ne do ham byrek dhe do Të shohim a do fshihen buzët nga një byrek me qepë dhe domate. Ha mirë. Po si bëhet me kujdes. Si do haje normalitet. Të kaf. Edhe për lëpi. Hm? Lëpi, po, lëpi. Kështu i bëj dhe unë. Fiks si ç'ham në realitet. Ja pse është goci, mi që do na shihni 360 gradë. Buzët akoma vazhdojnë të qëndrojnë. Ti i ke më të kuqe. Ky është rezultati im. Ky është imi. Okej. Pas një ngrënie byreku të furishme. Ka kaluar edhe pothuajse një orë. Po. Nga momenti që kemi bërë. Ja dhe rezultati.